Në pikën 7 të marrëveshjes bazë thuhet një nivel adekuat i vetmenaxhimit të komunitetit serb. Thuhet komunitetit serb, nuk thuhet komunave. Komuniteti nuk është kategori territoriale. Komunat janë njësi territoriale dhe administrative. Por nuk është e njëjta gjë. Unë e kuptoj që si janë krejtësisht të ndryshme, të palidhura, por nuk janë e njëjta gjë. Unë e kam thënë në Kuvendin Republikës, kur kam raportuar, se nga pikpamja ime e fuqishme, jo thjesht politike, po juridike, kur themi komuniteti sërb, atëherë automatikisht shkojmë tek marveshja korniz për mbrojtjen e pakicave si pas këshillit Evropës.